Jemi rikthyer sërish dhe jam me kolegun Artan Hoxha nga Jungle. Artan, do përpara se kalojmë te çështja e Beleri, sepse ka zhvillim edhe atje, do duhet pyetje pak për punën e SPAK dhe për Altin Dumanin. Kemi diskutuar shpesh për emrin e tij dhe e kemi mbështetur. Në fakt në fund të vitit kaluar, në fillim të këtij viti kur bën zgjedhjet për kreun e ri të SPAK, Altin Dumani ishte një ndër tre emrat. Ka qenë dhe herën e parë dhe në zgjidhjen në mandatin e parë të drejtuesit të SPAK-ut, por madje me sa kujtoja unë dhe ky ishte një nga motivet që ne e mbështetëm edhe këtë radhë, ishte pikërisht fakti që zoti Dumani ishte një kandidaturë e cila mbështetej edhe nga aleatët tanë amerikanë. Por edhe në radhën e parë ai u godit ose më sakt u si them nuk u preferua të zgjidhej sepse ata që i trëmën SPAK-ut dhe janë objekti i SPAK-ut, mendonin që me Dumanin në drejtim do kishin më shumë probleme. Në fakt, sot, pra ne kujtojmë që në zgjedhjen e fundit, jo se dy kolegët e tij të tjerë që garonin, pra sepse flasim të gjithë ata janë prokurorë SPAK-ut dhe çdo prokuror i SPAK-ut mund të bëhet drejtues, ishin të një, si them, niveli tjetër, por vajtja e ambasadores amerikane gjatë momentit kur u bë votimi dhe fakti që drejtuesi i ri i SPAK-ut u vendos me vetëm një vot avantazh, tregonte që edhe kjo nuk ishte një gjë kaq e thjeshtë sa dukej. Pastaj përfshirë politizimi, edhe pse kjo do të ishte një gjë e brendshme e SPAK-ut, nuk duhet përfshirë fare as politika, as kush në atë zgjedhje. Tash drejtuesi i SPAK-ut ka mandat treveçar dhe secilit mund t'i bi radha nga ata që janë sot drejtues SPAK, janë prokurorë SPAK-ut. Pra kjo do të ishte çështje e brendshme e SPAK-ut. Por meqense SPAK-u është dashur pa dashur, është kthyer sot në epiqendrën e të gjithë zhvillimeve në këtë vend, politike dhe vetëm. Atëherë dhe drejtuesi SPAK-ut, i cili është njëri që mund t'i shkund ato hetimet, sigurisht çdo prokuror i SPAK-ut është i liri, i pavarur, është i ka të gjithë mbrojtjen ligjore për të qenë i pavarur në vendimet që merr gjatë hetimit të një çështje, por drejtuesi i SPAK-ut është njëri që mund të ndihmojë sidomos në aktivizimin e hetimit dhe frymën që ai përcjell. Dhe sot 9 muaj mbrapa ne jemi koshient që duket dora e drejtuesit të ri Dumani. Një pjesë e mirë e këtyre çështjeve që janë aktivizuar dhe janë kryer sigurisht ishin në SPAK, ishin në hetim, por nuk ishin vepruar. Pra kur SPAK-u nga fillimi i vet deri sot nuk ka patur një ecori të tillë. Pra të ketë patur kaq shumë çështje me impakt publik. Pra çështje të cilat kanë vënë në rrethin e drejtësisë personazhe të administratës, të politikës, të elitës politike madje dhe të drejtuesit të rëndësishëm të administratës shtetërore të pushtetit. Pra kur nuk kemi arritur në nivele kaq të larta të procedimit nga ana e SPAK-ut. Në pjesa tjetër, kur nuk është arritur në nivele të tilla të goditjes ndaj organizatave kriminale të krimit organizuar. Sigurisht ne do të kërkojmë. Krimi organizuar ta ndjesë ndërprerje ka qenë gjykata krimet rënda që ka qenë mi po flas. E kuptoj, por ne kishim më shumë vëmend te korrupsioni, prandaj e kishim në fokus SPAK-un. SPAK-u është ka deri tani un kam parë dy efekte të dhe pa diskutim duhet t'i japim meritën trupës së SPAK-ut në përgjithësi dhe drejtuesit në veçanti, sepse thash duke dora e tij, duke qenë dhe njeriu që ka drejtuar pjesën e krimit të organizuar, SPAK-u është ndarë në dy sektor, pra ne po shohim nga këta dalë rezultatet. Për herë të parë në Shqipëri, jo se s'ka patur të penduar më përpara, por nuk ka patur një nivel kaq të madh të penduarish. Pra, me sa po shoh unë, SPAK-u po synon. Në rast se në pjesën politike SPAK-u ka goditur dhe jo pak i ka cënuar, nëse ne do të kishim një nivel tjetër të opozitës në Shqipëri, kryeministri dhe qeveria do ishin me shpatullën pas murit, por kjo i ndihmon ata, por fasada e qeverisë tashmë është e goditur, e ciflosur keq nga SPAK-u, se nuk ka ngelur më, tani ka ngelur vetëm kryeministri, se te posti zëvendës kryeministre poshtë, të gjithë janë bërë objekti i hetimeve të SPAK-u dhe janë marrë të panderu, jo thjesht objekti hetimi. Ndërkohë, te pjesa tjetër e krimit të organizuar, po shoh një tentativë të SPAK-ut, i cili me sa po shohu me këtë ritëm, në dy vitet e ardhshme, Shqipëria mund të ketë një ndryshim krejt tjetër të grupeve kriminale në territor. Po synohet dhe janë goditur grupe kriminale që kanë një historik
20 vjeçar, 25 vjeçar, deri dhe 30 vjeçar. Pra, ne do të kemi mas 2 vitesh, do të kemi grupet e reja, të cilat janë ende të panjohura për ne, nuk do të jenë këta që njohim sot, që kanë historik shumë të gjatë, sepse kanë qenë vazhdimisht në qarkullim, janë arrestuar, janë liruar, kanë qenë bete, janë përfshirë në zgjedhje politike, janë përfshirë në interferenca me botën e biznesit. Pra, synimi SPAK-ut është të bëj një, si them, pastrim. Një filtrim dhe një pastrim të gjithë rritit të vjetër të grupeve kriminale të Shqipërisë. Tash krimi në këtë sistem nuk është një gjë që zhduket. Thjesht evolon shoqëria, evolon dhe krimi, e njëta gjë po tentohet, pra, po çohet një mesazh edhe tek bota e krimit, edhe tek elita politike dhe tek pjesa e korrupsionit që ka administruar. Okay, Dan, me...